Universitetet jo publike të cilët janë pezulluar nuk kanë të drejtë të pranojnë studentë në vitin e parë, por aktiviteti tyre për të vijuar me mësimdhënie për vitet e tjera vijon normalisht. Por ministri i Arsimit Lindita Nikolla sqaroi se çdo diplomë që do të dalë nga këto universitete do të verifikohet për të parë kriteret dhe kushtet në të cilët janë diplomuar studentët. Ndërsa studentët të cilët vazhdojnë studimet në universitetet që tashmë është hequr licenca, do të transferohen. Kemi diskutuar, kemi komunikuar me stafet akademike, me rektoratet, me rektorin, me dekanët e kështu me radhë dhe situata është në kontroll. Domethënë ajo që ndodh është që ata nuk marrin në vit të parë kuota të reja studentëri. Për sa i përket masës tjetër e përsëris dhe njëherë që janë 5820 studentë, do ndodhi ajo që e kemi thënë. Ne do të marrim dhe do bëjmë detyrat tona si qeveri në kushtet e një emergjence, duke ofruar mundësitë tona, kapacitetet tona që janë të mundura në universitetet publike, por duke respektuar edhe padyshim zgjedhjen e tyre nëse zgjedhin të vijojnë në universitet privat. Tarifat e studimit do të ndryshojnë. Ministra tha se rritja e tarifave nuk është fikse, por një student për nivelin e parë të studimeve për këtë vit nuk do të paguajë më shumë se 7000 lekë të rinj në vit. Ministra tha se kjo është rritja më e vogël e miratuar, edhe pse universitetet propozuan tarifë më të shtrenjtë. Nuk ka një rritje fikse, ne kemi respektuar kërkesa që kanë ardhur nga universitetet, janë të pavërteta ato që thuan lart e poshtë, mund t'ju bëjmë publike kërkesa që kanë ardhur nga universitetet dhe trendin tonë që shumë pak nga ato që realisht kanë kërkuar universitetet dhe ju thash shifra më e madhe e rritjes, se variojnë nuk është fikse, është 70.000 lekë të vjetra në vit. Në këtë takim me maturantët, ministra Nikolla sqaroi se ka patur një masivizim të kuotave të pranimit në universitete. Sipas Nikollës, ka patur 7.000 kuota më shumë se sa kishin propozuar universitetet.